Puna në komunën e Prishtinës po vjen normalisht të njëjtën. Por në punë nuk u paraqet edhe një zyrtare e pagesave të tatimit në pronë. Pas hetimeve disa javore, policia e Kosovës ka arrestuar të mërkurën zyrtaren e drejtorisë financave me inicialet ND, pasi dyshohet se e njëjta ka lëshuar vërtetime të rrënjshme për borxhet e tatimit në pronë. E njëjta dyshohet se e ka dëmtuar buxhetin e komunës diku në vlerë prej rreth 5.000 euro. Brënda periudhës 7 mujore, zyrtarja dyshohet se mashtroi 496 qytetarë që u paracitën për të regjistruar automjetët. Me qëllim të përfitimit të dobis pasurore për vete, e dyshuara me inicialet ND ka keqpërdorur pozitën e saj nga muaj i mars deri në tetor të 2019-ës, duke lëshuar vërtetimet të pagesave të tatimit në pronë pa dëshmin se personat në fjalë janë të liruar nga kjo taks prej 10 eurove. Rastin e ka dënuar kryetari i Prishtinës, Shpend Ahmeti, i cili në Facebook shkroi se pasi kishin hetuar diçka, vetë kishte udhëzuar shefen e të dyshuarës Valbona Makollin ta denoncoi në polici. Kjo e fundit i ktheu përgjigje klanit të njëjtën përmes të cilës tregoi se deri te zbulimi i rastit erdhi gjatë kontrolleve të brendshme. E dyshuara është dërguar në mbajtje prej 48 orësh.